Bro, mau ne... Bro, abeja si pikollot, bro. Okej. Okay. Jo, përshëndetje shqipe dhe zgjidhe me njerës se cilin kjarë dëni ju. A e dëni BMW, a e dëni Mercedes, a e dëni Audi. Apo thoni shqipe, qysh ta olon t'ja nisi videos, alo pa na kalzu se cila loj është. Hiq, me njerë po do me nisë. Thani me njerë shqipe për 3 sekunda. A BMW, a Mercedes, a Audi, cili fan si një ju, ajt. Kalzoni shpejt. Apo më si e një Rolls Royce shqipe. Da me thoni shqipe ju do thoni se që ta e në matë mirët. Edhe janë kështë për të na, sa e kena po gjitë në mujnë e blejnë akto. Mirë po, pasha famajlën koma qëtërajtë. Koma qëtërajtë. Shqipe. Ajne to e po këtë farë monsterin këtu. Bro, që farë zonë i bojnka. Bon, a i garë. Mirë sa erdhë shqipe të një loj që thirët BMNG. BMNG shqipe është një loj ku mund është me po qka dënë ti me kera. Dhe me thonë, mund është me vozit, mund është me i modifiku, mund është me i vozit, mund është me bo stunt me kësy në përkësi farë sku ka qenë këtu. Dhe me thonë, shumë sene shqipe. Edhe që ta makina që i qesune janë thjesht me muca këtu, sepse nuk janë kështu normal të loja me i bliku që njef këtë loja din se që onë. Dhe me thonë shqipe, qysh inë to e po, mujna me vozit makina. Qa që kjo seni për mazbe, ikbe oti. Oti, dhe me thonë shqipe, inë to e vozit, një AMG C63S. On shloja shqipe që kena me i provu disa makina. Mirë po, kjo loja shqipe, po mene që kjo epizodi është ekstra për cila makin kërcen ma shumë. Dhe me thonë, pas ta kena me shku me një si stunt, si me një skak, edhe kena me i provu cilat makina po po kërcejnë ma shumë. Në që se bon 10.000 loj, ka pitash për thëmë shqipe nejse, na 10.000 në shumë. Mirë po në që se bon ma shumë se 7.000, do e bojna pjesën e dytë me këtu. Që e di që e kine qef ju kjerat. Aden, ja këshemi pak, shikënja interiorin bro. Shikënja navigacionin, bro! Pasha zotin, nuk kanë që e kum lujt na jërë që t'luj shqipe, se menëni mëse kum lujt ma jërë. Prom, vetëm sa e kum ble që t'lujen, se e kum po që shumë është pozitive dhe më thonë Steam që e dëjnë njerëzit. Bro, qëfar detaj e po s'ka mrena. Bro, shikane. Navigacioni pëm që dit mu, për një me është të më kalzu rrugën, shikane. Dhe më thonë me ecë drejt, pastaj këtu i kik thesën, bro. Opa. Wow, okej, interesant. Shpak, që shkallot mërë. Bro, që shi ja bojnë ka dritave. Qka e bënë këtë lojtë mirë shqipe onë është faktit që dhe me thonë mund është këtu me vendus muca që shu thash edhe mund është dhe me thonë me shtin qëfar do makine që ti dënë. Dhe me thonë këtë që du që po ishi një makina shqipe janë disa makina që i kolloja dhe makinat e tjera onë që ti mund është me instalu fala. Dhe me thonë nuk duhet kur një farë pagisa anaj sen. Dhe me thonë në që se hinë për shemull të një makinë, për shemull për një të BMW AG G82, thjeshti qëtë edhe, qësh me thonë, edicionet e tjera të BMW-së. Dhe me thonë, i ka 485, kja i ka 585, kja i ka 570, kja nuk e di sa i ka, kja nashta ka ma shumë. 480, okej, pas taj dhe me thonë që se shkojnë atë të kja arri ma i shtrejnë Bugatti, edhe të Bugatti njëjt dhe me thonë i keni i kalzën për këton sa 5, ka në që se nuk ja kalzën këtu, ja kalzën të performonsa. 1505! Pas taj dhe me thonë këtu push, ma i shpejti për këtu në Shqipe është që këtë që e ka mune, që i ka 2205, që dhe me thonë për 7 sekonda e ka 300. Po, dhe me thonë të një makinë ku t'hi une, që t'plët makinë atyra, apo në kuptani. Edhe që tu Shqipe e kam një BMW që e du shumë, që është BMW-ja ma i shtrejnë për BMW-jave, që është që kja BMW-ja CS, që përja bojna Spawn New, edhe që e ku e kina, ja kolmi dritat, dhe me thonë, kja BMW-ja shumë e shtrejnë, shumë e shpejt. Edhe mund është me bondishe ka erë shqipe. Se një mas shumë di shqipe edhe që më ka përqyrë të kjo loja është që mund është me jandru ato. Adin nuk e di që shëthuo ta morë përshemull mund është me cheat prejnë sport, comfort, drive, x-drive a që janë këtu. Dhe me thonë thjesht mund është me prejk adin këtu push. Jo, kjo është kjo tjetra. Dhe me thonë mund është me e bo me drift, mund është me e bo me eksisene, dhe me thonë sport eksisene adin. Kështu që ballë po maj gare shqipe, kena me e provu se cila makinë ka me kërcy mas shumë. Do me thonë për ju që si dini shqipe ju kalzova se kjo loja ka stunta që i nrej që shti, do me thonë vetë, mund është me i bo ti custom, do me thonë mund është me vendu sene, edhe do me thonë e merë shpejtësin shqipe prej qëtu, edhe thjesht, apo mund është me ka përcy, sa po mundët me ka përcy kjeri thjesht. Adin kjo është njona prej mopave, ka shumë mopa shqipe këtu. Që kena me i provue, ju thash edhe njerën, që se bon shumë like, ka doj bëjnë halo epizoda me që t'lujnë, se në është ta e pëlqen. Ajde shqipe ta provojnë atë që t'kjarën e por, sa po kësen, edhe pse kjo nuk kësen shumë, sa është shumë i vjetër, po ajde, ta shojmë. Bro, 140, 160, mërë, a, për nese, kja shpejtësin e mërë të pushtë. A, s'ka me kësy që kjo shumë. Bro! Juhu! Bro, sa po kësen? Oke, bro, që onë të bon kështu? Okej, nalo, nalo, nalo tash, nalo, o, nalo! Okej, uj, nalo, shqipe.
Nuk t'kallëzën shipe këtu sa, dhe me thonë, ke kësuj po e po aty u vetë, diku 300 apo 300 metrë, atë që shtirët ajo. Ta është po e ndrojnë a makinën. Po e qesë mi bishën, foncat e BMW-së, ku janë foncat e BMW-së? Me bo mës me po foncat BMW-së që e bëjnë like, thjesht ata nuk e dajnë BMW-në. Unë e shipe ju kallëzova, unë e i du kretë kjarat, ju e dini gjdo video gotë, këmë thonë si janë tip që shtyna kush cili o ma i mirë, thjesht kjarë, është ta i kjarë ky. Dhe me thonë thjesht kur pe qitë kënë spërt, po jashtoj ke ketë 5 që i ko, në 7-600, 700, nuk e disa. Oke, niso. Vesh që tu ka dalë se mundet me u prish kjere. Bro, një mes pas ka shumë 5. Juhu! Bro, sa po kësen? Po kësen të 400 shi! Ma shumë se 400 shi se u prish kjeri. Vesh pak, bro, që kjo kjerri di që është pom që dit, nuk ko ka shumë i shpejt, në loj, nashta e kan... Ja ka nul vetë që i përshpejtësin se nashta on shumë i shpejt kjo. Oke, mora, oh my god, që e kum qitë këtu, bro! E bona spawn vend të keq! Bro, qëfar të budal, dhjem, që ku e qita BMW-në, të dosh me qita nej? Oke, a mu i me dalë qështë? Ashtë një BMW shipe M5, shem du këtë pret, M5. Ta shem që kja shipe sa po mundët me shku, hajte ka dalë BMW-i, valla shumë e bukur. Shumë e bukur shipe. Mirë, nisëm, pra. Nisëm, vesh paka, mu i nga pimrejna me po vetën, qështë, ajde. Bro! Bro, që në tur shit kjerri! A, e roki 500, e roki 500. A, bro, njejt. Njejt të shipe saj kjarri tjetër. Dhe me thonë njejt ka si. Mirë shipe, ta përvojna që t'audin tjetër tash, që është Audi SQ7. Një Audi shumë e furt. Nese, kjo nuk është e shpejt, për posë është kështu dhe me thonë për e fuqishme. Aden, mirë po nuk i dhjet shipe, kështu që... Vesh pak, po kam qef mi po shipe kur të dhejzët. Vesh pak, po kam qef me po kur të dhejzët kjarë, qysh po dhejzët, bro. Bën me drita si kur ajo AMG apo jo. Oh my god. Aaaaah, kum kësuj keq, kum kësuj keq. Aaaaah. Aaaaah, kushtot, bre. A, tu pas ka prish qirja. Tu pas ka prish qirja. Aaaaah. Shit. Oh my god. Ah! Okej. Dhe me thonë shipet ju kalzoj diçka për ju që se dini të kjo loja shipet nuk mund është me e kontrolue apo me manovru timonin apo volonin në air. Për shemo si kur të loja të tjera që i ki si për shemo adin me makina. Nuk mund është në air me i kontrolu si kur në gëta që mund është me e drejtu, me ro, me kotë guma apo në gëtani. Këtu dhe me thonë kur të kërcen është realistike që nuk mund është të në air me kontrolu si një të rolet, me shku që morësh shpeci edhe kësen së këksën, mund është me kontrolu nërë mu këthu kjarë kështo, sigur në për këta lojat e këta. Sa dhe thjesht, mirë, po shkojnë a shipe me të njëtën firmë, Audi, vetëm që kjo shipe është RS-Q8. Është RS-Q8, edhe është, nashta është ma e fuqishme sa e tjetra. Nuk e di shipe. Bro, shume shpejt ku, ka vetëm shikane që shmerë ka. Atër shipe probë, është pak takshyri apo mi ashtu kretë pest. Oke, talojnë në sport, mirë. Vesh pak që tu më nëllë se që tu problem, ajde. No! Bro! Që që shijete i goma gjënojt. Nuk e dip sas një makinë së në to e kalunese sa ata makina tjera vinë edhe pak. Ma që pejta. Mirë. Atër shipe e ko rendin BMW-ja M5-she që është shumë e bukur. Êshtë njëndër prej BMW-jave ma të bukur shipe. Ta këshujem e shipe që kjo vësht pak ta qes në sport. Sport, okej, mirë. Atër shipe pra ta shujem kjo vësht pak mrena. Bro, që ka i ko gjomat e ziza, bro. Bro, sa gjomat e zizë. Ta mënë sikur... Mirë, nisëm. Vesh pak qëto, se qëto shumë keqë shqipe.
bro. Nalo, nalo, nalo. Oh my god, çka i kjerrish. Mirë, atëherë shipe kena një kjerë që onë shumë i shtrajt. I mirë, po dhe i shtrajt. Kena shipe këtë Mercedes e AMG Brabus Rocket. Kjo është 1.90. Do më thonë, nuk e di shipe qka onë kja, më i bjerë që nuk prodhohu në shpesh kësi. Edhe është... Adhe në vetë përshkru në këtu, të veshtja u kalzoj shipe. I kena disa AMG-ja që si jamo që kja e funit është ma e mire shipe. E në toj po këtu, do më thonë 1 of 10 Brabus Rocket. Duhet me ecë kjo shumë. Mirë, po atë i hypom. Mirë, oh my god. Atëherë pra, qkojna pak ma, vesh pak, unë se di pse përshkaj për mas o bro, kur që aty duhet me nalë shpejtësin, se që tu shqipe unë shumë keq. Që tu i shqipe unë e për shembull, me bu me ecë me shpejtësi, po merë që tu skok, edhe pas taj atje po, që ku përshun këtu 50 me ecë, po dhëtë. Valla, s'ta ke po 50-in. Një 500-in, bro! Bro, a bën, ej, a bën t'i shka me m'kallzu. Pse as një kjerë su në to e ka lue 450 metrëshin. Okej, e mora shipe qëtë Mercedesin. Se po menoj, mësën shë maj let. Se ata kjerat e tjerë, nashto maj let, adin. E ta këshuj nashto që kuj mos pëmunet me bën t'i shka, është e 55, apo? Bro, hypë në kjerë, bro. Vesh pak të akshumë i interiorin. Ata është i pa i një gati, shala që kjo më spekallon. Po zbesej, se edhe kjo shumë i runë në ashtë tamo. Aja këmë qitë në sport mërë? Bro, qita rrugës, e qita rrugës, e qita tu vëzit në sport. Ajde, a që kjo në ashtë tamo. Juhu! Pe marë shipe që të Audin. On është Audi shumë shpejt. I ka shipe diku 1135. Edhe besaj se që kja Audi, a? Bro, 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 bro. E, qëtësau, qëtësau, qëtësau. Urt, urt, urt. Ka dal. Ata qesë më spërt. Okej. O bro, mësec ma mirë race. Se pas ka dhe race me qit. Okej. Shipet që kja o dija besën ka me kalu. Ajde këtë komente që ka me nëni. Ose mos komentoni iqë vesh me nëni me trunë. Thëne, a e kalen a se kalen 500-in. Ju 450-in, 500-in. Okej, po të shëtë o thonë pu, a? E me bo me do liu duhet me të rëjmë o zanina. A ma po do këtë shumë e shpejt. Wow, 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 prit, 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 prit. Bro, no. Këtha u apet, mirë. Okej, ajde shipet. Ajde. Një, dy e gjys, niso. Përsi kaq! Bro, përsi kaq! Qësë tash në sport se ke në race ke, dhe me thonë race i për gore ashtë shime. Vesh pak, ja vojna si qështu, ajde tash. A, kapim, bro. A një që aja shipe, a një që e ka kalu ajo, këshirën e me vëmendje videon, besoj shipe se edhe që kash s'ka mujtë me kalu. Ajo kej, pjesa, ma shumë pjesa kjerë, i ka dollë për të vijës, amo edhe që kash, unë përkom qef krejt mi dollë shipe, ju vish që kash, se në që se e prek, edhe me gumë, me gumë, me bo me prek, vijën nuk njejo të atë. Mirë po, okej, gjithë se si kja u dhja ka qenë shumë e shpetë edhe ka bon dhe shkam. Ta shumë smenën e shipe se ju ata tjere sunë mujnë, se kena alo do Mercedesa do BMW atjera që e nga dhe ata shpeta. Okej, e kena shipe këtu BMW CS, M Competition CS, ase di që shonë. Ta shumë shipe kja që ka mundet me bon. Mirë, është pak. A, kjo në shumë e ronë shipe, BMW atë janë shumë të ronë da bro. Zbesaj kje që mundet me bodi shka ose nashtë adhe mundet bro, nuk i dhjet. Nas, aaa, 400, 400, aaa, okej. Okej.
Bro. Okej, okay, e kena shipe ni Mercedes, kështë të thonë, ni BMW tjetër që është BMW X6M. Edhe është shumë i shpejt, po thuhet. Besoj që nashta ky mundet me bëjë diçka, po apeto shumë i rond shipe, kjo është shumë i mall. Oh, sa fort, bro, shumë fort. Bro, shikane që shpja qëtë i push, Sport, Comfort, Eco Pro, Adaptive. Bro, shumë detaje ka kjo loja. Ajde shipe ta shikojna. Ta shikojna ky qa po bën. Ui, shpejt ko ka mëre, 100-200 nërë. Okej. Okay. A, so ne kalë, a, 300! Okej. Okay. E dita i shipe fakti është se kjo është shumë i rond kjo kjerë, janë shumë i malë, dhe në dhe... është pak, do me thonë që se unë shkoj qështu, vesh pak shipe, e kom fri kamera, mos menon e që është to e cina i kjerë. Sa mu i me shku larkë, për shumë që se e kalaj qëto, dhe me thonë 500. Dhe me thonë njët, shipen që se edhe shkën qëtu për shumë, ose i kalon krejta këto. Gjon që zbeset që nëjnë unë i mundet krejt mi kalu, po nuk i di. Mirë, kena shipe këtu një BMW M6, apo, një BMW M6. Nuk i di edhe kja shipe se sa mundet me hec, nashta onshte shpejt, nashta sonsh nuk e di. Nese, kështu, na njët rale, për dim shipe krejt janë shpejta. Dhe edhe në loj shipe janë mundu me i bo njët si njët rale, amo, adin këtu pak manur që shkën se për shumë lë rruga, edhe adin skuki nuk është për çdo kjerë skuki, apo më kuptani, është ti shipe, qësh me thonë, no, është për fun, për mu knoq, për mu argëtu, adin, mirë. Është pak, oh my god. A, që kja e shpet koka, që kja koka e shpet, bro. Ma e shpet se, opa. A, 450. A, okej, ha, ha. Oh my god, qish po bohat. Okej, e kam shipe një Audi. Bro, qa jën këtë? Do me thonë shipe, nuk është që... Nuk e di bro, që kja kome jetë shpejt, ma zi ka që ta senet kja nashtë o turbo, a nitro, a si di qa onë kjo. Bro, qëfar motore. Bro, okej. Mirë, ata shipe proponisum, edhe takshur mi sa po hec. Ky kjarje ka kalu shipe, amo ej, e di shipe që thënë ju, ky u konë i modifikum. E di shipe se ky i ka pas pest e shtumë, shumë, kja erteqja. Ta provojmë qatë erteqje normale, apo mundët si kemi, apo. A, që është normale kja, dhe me thënë, jene të e po dhe ju. E, në që se edhe kja mundët me e kalu, atër i bjenë se të dyat janë shpejta. E, nuk ka lidhe për shumë alaja që ka pas asia, dhe në mirë. Shpe. Po dhjetë rezultati shipe, është e modifiku me aja dhjetë kësen. Mirë, po kam qef shipe tash me qitë një makinë, që është makinë e mirë, edhe është në gjyra e rusës. Rusë, musë më shkënje, i shola e kalën që kjullë Lamborghini Revuelto, që se e kalën kom e tablin një Lamborghini Revuelto. Po, po, 600.000, 700.000 kushtën kjullë, mirë. Lamborghini Revuelto, që është pak se italian po foli. Liso. Mirë. No, shipe që se kale, kryesur e pështova mos mja ble rusës që t'kerin se. Si mos ta kalen edhe që ky, duhet me myt vetën. Oh my god, bro. Bukatata. Që që abane Lamborghember, bukatata. Bro, si mos ta kalen edhe që ky, nuk e di kush mundet me kalu mo. Ne, se di ky që e kalen, shipe, bro. Amon, nuk i di e te, se është këtu, ky e ka shpicin e madhe, për nashta... Bro, vë 16. Far motore. Bugatata, qërë se pëga bënë, pëbën e bënë, nuk e kaluvi.
Ketë shqiptarët kur s'kena me t'ashtu. Bro, vetëm pak. Bro, ju kum thonë e shqipe që nuk konsht shpejtësia në këtë loj. Nuk konsht shpejtësia o bro, vesh pak. Vesh pak se më sonsh për me e qit në spërt. Vesh pak se më do këtë mëse kum pas shqipe. Bro, qysh po mundet me kësy sa BMW-ja ky, që tonë s'po kuptoj. Bro, qysh po mundet me kësy sa BMW-ja. Qa është të shku ujë për pjetë, bërë? Qitë shpo shka në ujë për pjetë. Prejtë, po kam qef shqipe me marrë këtë Bugatin e ati. Bese që pe nivni atë. Po, është Bugati i ti në shqipe këtu. Edhe nashta... Nuk e di. Amo qaj që e po të unë është ma i shpejtë si kjo shqipe. Sa jo është i modifikum. E kjo nuk është i modifikum. Bro, që mrena që shqenka. Bro, haj ma i shpejt ke. Bro, haj ke ma i shpejt? Haj në të vrejt dishka shqipe. Qaj Bugatti ke ma i shpejt se kjo që rota. Haj Bugatti ke ma i shpejt se që kjo edhe ma pak kësaj. Kjo ma i ka dashë me ma shumë kësaj. A bëni me m'kallzu shqipe ju në komente. Qëkon të ndullë që të s'pëkëptaj, bro? Bro, për i notë i ko me provu që t'kjerin. Për i notë ko me provu që t'kjerin. Në ksef që kuj ma shumë sa ata tirit, kryt ko me eko, bro. Para meneri që kuj me kësuj ma shumë. Ah, ma shumë ka kësuj, shipe! Shikane, ma shumë ka kësuj se nuk ka bëndeshi. Alonsh rrugës të ecë. Alonsh rrugës të ecë. Alonsh rrugës të ecë. Që? Që tu ka kësuj? Ok, ta qesë shqipe Suprën, edhe është e modifiku me edhe kja. Ta shojmë shqipe kje Supra se qka mundet me bon. Ajde Supra. A, kje Supra është ma e lit shqipe sa ta tjerit. është ma e lit kjo. A, zbesaj edhe kje që kësen shumë. Qit këtë Lamborghinin e ri që është Lamborghini Veneno. Bro, shikone që shpjo heka kjo plastiki. Vish pak, a përni me edhe një trolle që ju e këtë qështu, ha? Po ma merë menja ose hit spak. Bro, i që pas ka startin e shpejt, mëre. Shumë i ka dalëshem. Mirë, e kena shqipe këtë kërën që është shumë i shpejt një të rale që thyrët Koenigsegg. Apo nuk e ti që i thuët emri, mirë është Jesko Koenigsegg. Edhe vesh pak, qaj koki që to... Bro, ma unë... Bro, abes i pikallot, bro, okej. E kum ditë të shqipe si Koenigsegg janë shumë kjarë i shpejt. Edhe një të reale, pasha zotë janë shumë i shpejt. Bro, po kam qef me provu edhe një herë. Oh my god, që shumë bot, tru shumë bot. Do me thonë shqipët e mi, ja unë po kom qef e pot, cili e kalaj ky edhe Audia. Edhe nuk e di do tjerë, s'më kujtohet. Kështu që shqipe të kjo loja, ka shumë mopa, ose me shku në përkoder lartë me i po këta kjerat që janë X-Drive apo 4X4. Adin dhe me thonë BMW, Mercedes, Audia, me këshur cili për i tyne pëngjitët në përkoder, adin.
ose qështu diçka ose kod të tjera që është me skull ka më nryshe. Në që se bën shumë like në qëtë video, do e bëj halo epizoda me këtë luj. Në që se jo atër do e lome që kaq like, comment, subscribe, edhe mirë po.